Dhe që kjo vatër dije të funksionoj plotësisht, duhet që edukimin vazhdim, trajnimet, provimet brënda për brënda strukturës tjenë të pandër prerë, për të gjithë. Gjithë kemi nevojë të mësojmë çdo ditë, se ka çdo ditë diçka për të mësuar. Qëllimi i këtyre ndryshimeve në policinë e shtetit është shumë i qartë. Dhe synimi i materializuar në personat me emër dhe mbi emër që sot drejtojnë falë besimit që kanë marë nga drejtori i përgjithshëm është që njerëz me profesionalizëm, njerëz me integritet, njerëz me rezultate marrin dorë drejtimin e policisë në këtë fazë të re. Një fazë re e planifikuar prej kohësh, e përgatitur prej kohësh, e përshpejtuar edhe nga ngjarjet e fundit, që kërkon ngjitjen e mëtejshme në një nivel mesatar europian, pra në mesatarën europiane me shifra dhe me standarte policisë shtetit.